vend demokratik, kushtetuta e përcakton, do më thonë edhe veprimin e krijimit të qeverisë. Mirë po, kushtetuta e Republikës së Kosovës tashmë e ka dhënë një vendim. Dhe ai vendim pra, paramendonin nesër, pas nesër, pas një jave ose pas dy jave, kur nëse gjykata kushtetuese del dhe jep një vendim tjetër, me një faforme bie ndesh me vendimin e mëparshëm. Atë botë ne e patëm pranuar vendimin e gjykatës kushtetuese, edhe pse nuk ka qenë në interesin tonë. Pra, kjo që përthet zonja Albena është gabim. Vesh lutem. Po, sigurisht, gjithmonë ka zhurmë, sepse kjo skenë politike. Kuptimin e mos pajtimeve dhe me gjykatës kushtetuese. Po, sidomos mos pajtime, po, me gjithatë është pranuar. Pra, pavarësisht që nuk kanë qenë në interesin tonë politikë. Nuk na ka konvenuar, por e kemi pranuar. Dërsa tash, edhe në këtë situatë do jetë e njëjta? Po, atë po e shpjegoj. Dërsa tash, nëse gjykata kushtetuese, pra, vendos në një vendim tjetër, pra, nuk e respekton as vendimin e vet, por shkel edhe mbi vendimin e vet, normalisht që lëviza vendosi nuk do ta respektoj. Nuk do ta respektoj. Çfarë do të thotë kjo nuk do ta respektoj? Nuk do ta respektoj, nuk do ta pranoj. Nuk do ta pranoj. Normalisht. Nuk pranohet vendimi i, për shembull, në një rast të tillë hipotetik, sepse nuk e dim çfarë vendimi ka gjykata kushtetuese, nuk do të pranohet nga një subjekt politik. Sepse një vendim i tillë do të ishte shkelje e vet kushtetutës. Ky është mendimi im. Pra, është mendimi edhe i vetëvendosjes, po besoj apo vetëm ju i personalisht? Është mendimi im personal, por besoj që edhe disa nga lëviza vendosje, duhet mbahet një mbledhje kryesisë, sigurisht duhet thuhet një mendim i qartë. Por unë insistoj që të mos pranohet një vendim i gjykatës kushtetuese, sepse bie ndesh me vendimin ose bie ndesh, domthon vetëm me vendimet e veta të cilat i ka lëshuar. Një precedent i rrezikshëm të mos respektohet vendimi i institucionit më të lartë juridik në vend. Po, sepse po krijohet vetëm një gjykata kushtetuese ka qenë një nga institucionat më të respektuara, po vlasim me periudha të ndryshme, ku ora ka marrë shumë vendime të rëndësishme. Vetëm tash krijohet edhe një precedent tjetër. Çka krijohet? Çfarë precedenti është ky? I tjetrin në radhë është kjo. Fitusi i zgjedhjeve, pra nuk konsiderohet më ai i cili duhet ta formoj qeverinë. Pra, mund ta formoj qeverinë i pesti, i shtati, i treti dhe jo i pari.